Prokuroria dhe krejt organet përgjese duhet me këmbgulje të shkojnë deri në fund këtij hetimi. Të gjitha këto dyshime për skandalet e korrupsionit milionësh, ku përfshihen meq e bashkëpunëtor të Kurtit, duhet të zbardhen. Drejtësia s'ka pse i friksohet Albin Kurtit. Zvaritjen e remontit të blokut A5 të Kosovës A, e cila ka shkaktuar nevojë për import të energjisë elektrike me çmime teje të larta. Krejt kjo duke si pak aftësi e këtij pushteti, i cili s'ka bërë edhe asnjë hap për të investuar në kapacitete të reja prodhuese. Por nga dje, duket se është kristal e qartë se këtu ka një prapavi. Krejt këto veprime e mosveprime duket se janë të përshtatura për mafinë energjetike, për bizneset multimilionshe të Martin Berishaj. Albin Kurti, i cili në krye të shtetit erdhi me zotimin që do të shërbej qytetarve, duket që tashmë është ndruar në shërbyes të Martin Berishaj, e për të cilin po del se ka angazhuar edhe argat si Nagib Krasniqi. Ky arrestim vjen pas gati 2 viteve të Nagib Krasniqit në krye të këtij institucioni, që janë 2 vite të Kosovës të thelluar në krizë energjetike dhe dyshimeve të parreshtura për keqpërdorime e abuzime në sektorin e energjisë. Si pas raportimeve në media, ai sot po hetohet për tenderin në vlerë prej 3.4 milion euro, që u dha një biznesi pas një negocimi për vetëm 6 ditë. Për më tepër, njeriu i Kurtit, Nagib Krasniqi, përflitet që kishte qëndruar në një vizitë në Zagreb bashkë me Martin Berishaj në vitin 2022, së bashku me një tregtar të energjisë elektrike që ngrite dyshime për marrëveshje të tregtimit të energjisë.